prakimi një gjell. Një gjell. Një që kalej të këtu. E marrë të gjell me... Kripa piperi, bizele, patate. Ok. Le t'i tregojmë produktet sa të silen në trye, t'i tregojmë në ekran se çfarë ju duhet për gjellën e sotme, përveç se këtij byrekut me brumin e picës, gjell, bizele, patate dhe karota. Një gjell kjo tradicionale, mjaft e njohur dhe e gatuar nga anvisat, ju duhet mishi, ju duhet qepa, patate, karot, bizele, domate të grira, vaj, ginger, selino, krip, piper. Pra, bëjmë një diferencë nga gjella e zakonshme, duke shtuar edhe gingerin, apo jo? Gingerin e freskët, që Albania ka vendosur në ujë. Në fletëza, unë pra tare kam shkruar fletë. Flet gingeri. Pra, gingeri vërtet. Aromën dhe për vetit anti-inflamatore, antibakteriale që ai ka në organizëm të kësaj përdorim. Kalishkuruse, kosmetike. Po. Sa recetat mira që mos të hytë të kosmetika fare, sepse nuk është kusha ime dhe nuk duhet të hyrë në disa fusha që mua nuk më merë, por të kuzhinës më merë. Më merë profesionalisht, më merë me pasion me gjithë shka. Pra, ngelimi të gjingjeri, gjingjeri flet. Nëse ne duam që të kemi një shije më të fuqishme të gjingjeri, shumë mirë e kalojmë në flet. Nëse ne duam pak, më të lehtë e kalojmë në blender, por në blender shumë hollë. Prandaj unë kam vendosur normalisht që shija mbetet të njëjtë, shija mbetet të njëjtë, nuk kemi minus plusin matematik. O, edhe matematikën unë që ajo është në momentin që personat nuk e përtypin, nuk e duan atë shijen, thjesht e largojnë në fund fare. Prandaj unë kam vendosur në flet. Prandaj unë kam vendosur në flet. Gatimit nuk zbutet njësoj si patate apo perimet të tjera që kemi. Çfarë më duhet për këtë recetë? Unë kam marrë pjesës atë voglat mishit, sepse thash, kemi revolucion në frigorifer. Dhe sot, vetëm me produktet që më kanë tepruar nga gatimet. Sepse mbetje, si ku më duket pak, si ku nuk të ngëllon dhe aqë mirë mbetje. Po, në them vazhdimisht mbetje në thojza. Pra, pakës mishin e kemi, nëse ju doni mund shtoni dhe gjysëm kile dhe një kile sa të doni ju. Patate, karot, sërish kam pasur bizele me karotën në qeset, që të vazhdimisht, ma të qeset e finos. Nuk kam të farte më tepër, sepse për sëris vetën vazhdimisht, dhe të duke si kur nuk duha të ju bezis. Por ja që fino e ka këtë merit. Qepën e grirë, që tek sa e them duhet ashtoj dhe tek vaj, se mos më digjet vaj, dhe që farë, dhe nukur fulloj e flas, e, nuk kam dalim. Që këshu më mirë të shtoj dhe pak vaj tjetër, që të bëja të zbutje në djegis vajt, dhe të shtoj një pak të dhe shof që ka akoma pak vaj. Pra, nëse ne themi në gatime, gjithmonë flasim një lugë. Gjelle për person. Normalisht këtë nxere, flasim në mandë, këtë nxere është për cilë të shumë mirë e nxecis. Dhe e merë, po, tu, do të shtoj. Pak kryp për zbutja. Êshtë nga ato gjellë që bëhet shpejt, e minit. Kanë gjellë. Bëhet vizele sot për dreke dhe nuk nga me shumë pa. Pra, qëfar të bëjmë? Qëfar të bëjmë, ja? Bëjmë të gatime dhe e di që dreken e kemi... Pa. Edhe tek vizelet kemi patur mundësin të asjelim... Ja, që shtojmë patatet. ...nga perimet që e përdorim ku do. E përdorim në tarta, e përdorim në pasticho, e përdorim në gjellë, e përdorim kjerë duke gatuar me qep të njoma edhe me domate, duke që nësër dhe sezoni i domateve të freskta, dhe e përdorim duke kombinuar dhe me shijen e patates, karotës, apo selinos. Në fakt, me ginger nuk e kemi sjellë ndo njëherë dhe nuk e kemi gatuar. Për të aprovuar si shije të re, dhe ishte interesante si shije. Prandaj dhe efeksoj. Tjetër është tradita dhe tjetër janë aneksimet që ne jemi në fushën tonë të kuzhinës. Prandaj të më tjena aneksime. Por, në gjdo produkt gatuhet. Edhe guri po të këtë gjallë, edhe guri gatuhet. Ja që kemi dhe karotën. Pra, karota është e prerë në rrath, në rondele, në diske, si të doni ju, ditoni. Këtu kam selinon. Pra, selinon dhe gjingjeri janë dy produkte që janë shumë të mira për detox. Shumë të mira për detox. Dhe qëfarë? Vendosim selinon, me fetat e limonit, me pak ginger,
E vendosim në dark. Ujin e kemi vendosur bashkë me të gjitha këto produkte që unë thash në frigorifer. Në mëngjes e largojmë dhe ne duhet ta konsumojmë jo të ftohtë, në temperaturën e ambientit. Janë shumë shumë të mira. Ja që unë të them të drejtën, nuk është se jam shumë e rregullt në këtë. Ti dukesh. Por duhet të ndërgjësohemi. Si, po, varet edhe nga organizmi. Duhet të ndërgjësohemi, po. Dikujt i bën mirë ky lloj detoksi, kjo mënyrë për ta detoksifikuar organizmin, dikujt tjetër për efektet e tjera shëndetësore, përdor një mënyrë tjetër, po tani se fakt lëmë në mishit. Kemi mjaftu shumë fruta dhe me anë të frutave mund të bëjmë detokset mira. Kur ne nuk duam të kombinuar me gjethet e mentës, për shumë. Kur ne nuk duam, nuk kemi shumë dashamirës të ujit. Dhe unë gjithmonë kur flas marr shembull vetveten, gjithmonë. Pra nuk dua të shkoj më larg, për të tjerë të marr vetveten. Nuk e konsumoj shumë ujin. Normalisht tani që është stina e frutave, ne kemi pjeprin, tani kemi të gjitha frutat që vijnë, në ujin e mund të vendosim frutat, sopat e frutave dhe na bën pjeprin që shin gjithçka, e bën më të këndshme përdorimin, konsumimin e ujit. Normalisht që trupi ka nevojë për ujë. Prapë ti e lë dietologjisë pastaj. Pa tjetër, por në çdo moment, në çfarë do lloj diete, çfarë do lloj problemi shëndetësor, mjekët të rekomandojnë që sa ujë pi në ditë. Deri në 2 litra, apo deri në 3. Deri në 3, varet edhe nga nevojat që ka trupi i organizmit. Po ndonjëherë edhe me zor, na kanë thënë, pavarësisht se mund mos e shijosh dhe mund mos kesh pritje. Me këtë vap, në fakt, kjo është që me zor nuk bëhet asgjë, por te ujë duhet patjetër, pra. Me zor nuk bëhet asgjë, por te ujë duhet patjetër. Nuk hahet me zor, por lëngjet, çajrat, ujë me zor, edhe me zor. Ja që shtojmë dhe bizelet. Siç e pat, nuk kemi në një renditje. Po, përveç se ka renditje absolutisht fare, ne na duhet qepa dhe patatja. Dhe këtu, fillojmë dhe bëjmë. Normalisht, që të patatja ju shtoni mishin. Të qepa shtoni mishin. Unë e kam të zirë mishin. Tash janë ato pjesët që unë kam gatuar dhe i kam. Dhe këtu do të shtoj të gjithë pjesën e buljonit bashkë me mishin. Ja pra, ja. Kjo është dreka, e sotme. Dreka e sotme. Me një përmbledhje të shpejtë të saj të recetës, pak për ta shpjeguar si e përgatitëm. Pak skrip. Gjell me bizele, dhe lëm të zjej. Dhe lëm të zjej. Ka, i vendosim dhe kapakun që të zjej. Ne kemi dukuar gjithë të përbërës që u shikni në ekran. Në tendere duke zirë fillimisht mishin e viçit, duke ka urdisur një kokër qep, 2 patate, 2 karota, 200 gram bizele, 3 domate të grira, 2 lugë gjelle vaj vegetal, 1 fetë ginger, 1 deg selino, krip, piper i zirë. Kjo është pamja përfundimtare e gjellës së gatuar, që do të zjej tani për pak, sepse i thjeshti kemi ngrohur, kemi ka urdisur pak produktet, por ndërkohë, koha e zjerjes së tyre jep edhe përfundimin edhe rezultatin final. Në fund fare kemi disa pomodorini domate të vogla që në fund fare nuk jam gjithmonë shumë. Në fund fare për shije. Gjella. Ja. Nuk e xhir besoj Albana, do të hedhim këto pomodorinit? Patjetër. Ti shtoj kështu siç janë. Si të duash ti. Si të duash ti. Për te Nikit që je moderator, edhe një ambis, që kështu? Të gjetet e mentes të duhen për gjellën, apo jo? Ishin këtu thjesht në kombinim me. Kjo ishte gjella me bizele. Të gatuam për drekën e sotme. 500 gram mish viçi, 1 qep, 2 patate, 2 karota, 200 gram bizele, 3 domate të grira, 2 lugë gjelle vaj vegetal, 1 fet ginger, 1 deg selino, krip, piper. Do thoni ju gjellë bizele, patate, karota e kemi gatuar dhe shëtë da jonë. Por sot provojni me ginger dhe me selino. Kemi shtuar 2 produkte të reja që japi një shije tjetër dhe nuk duket sikur kemi atë gjellën e zakonshme që mund ta kemi gatuar me bizele me karrota, por diçka e re. Është një gatim, është një gatim që vetëm kjo lloj gjelle nuk ka nevojë për servirje të bukur për montim. Sepse e bëjnë montimin vetë ngjyrat që kanë perimet. Pra, ja dhe këtu. Duke u nisur nga ngjyrat, e ulim temperaturën. E kaloj. Në fund fare mund ta freskojmë me pak majdanos. Pak mënjan e kaloj këtë, sepse dua t'i jap rëndësinë dhe vlerat e duhura që i takon gatimit.
Thank you.